Ok, koleg, me sa qo nuk kam më diskutime, më njoftojnë nga sekretaria që mbledhi avion të regjistrohet dhe të shfaqet live. Unë nuk e di pse s'kemi ndriçim ndërkohë që mikrofonat punojnë. Atër, me qënë se s'ka më diskutime, e hedhim në votim. Kush është në parim pro, projekt ligjit për ratifikimin e marrëveshjes së garancisë ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Bankës Evropiane për ndërtim dhe zhvillim? E hodha Xhemal, parim, lutem, kush është pro parim? Ok, 13 pro, kundër? Fal, 14 pro, kundër? S'ka? Kryetare, mund në sjarë është lutem? Të lutem, zotit Xhemal, se jam duke votuar. E kalove votim të asim parim. Jo, jam në diskutimin, në votimin nen për nen. Kush është dakord me nenin një? Se nuk është prezent zëvendës ministja dhe drejtori është e. Një sekund, ju lutem. Janë në komisionin tjetër, janë në komisionin tjetër, zotit Xhefalia. Atër, neni një, kush është pro? 13 pro. Neni 2? Pro. Kundër? Abstenim nuk ka. Atëherë, kush është dakord në tërësi me projekt ligjin? 13. 14 pro. 14 pro, kundër? Nuk ka, abstenim nuk ka. Atëherë, miratohet projekt ligji për ratifikimin e marrëveshjes garantisë ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Bankës Evropiane për ndërtim dhe zhvillim, për marrëveshje në UAS ndërmjet OSHE dhe Bankës Evropiane për ndërtim dhe zhvillim për projektin e OSHE për reagim ndaj krizës së pandemisë COVID. Do të kalojmë në pikën tjetër të rendit ditës, ndërkohë mund ta ndërpresim mbledhjen 5 minuta sa të shohim se çfarë problemi teknik kemi, për sa kohë punojnë mikrofonat, mos kanë çrçim. Faleminderit.